I nderuare kryeministër Kurti, zëvendës kryeministra, ministrat kabinetit qeveritar, më lejoni që në emën të kuvendit të Republikës Kosovës dhe të grupeve parlamentare të kërkoj që ta mbajmë një minut heshtje për rënjën e heroit tonë Afrim Bunjaku, rënjën e rreshterit policistë Kosovës në detyrë. Lavdi. Aleancës për ardhmërinë e Kosovës, fjallën ja japim deputetit Ramush Haradinaj, një kosisht kryetar i kësaj partije. E ardhmja atyre është Republika e Kosovës. Mbështetja e terroristëve, e terrorizmit, nuk lë vend për të ardhmën tonë. Faleminderit kryetar Konjufqa, i qonë të sigurisht Kosovës, policia Kosovës, koordinim me alatet ndërkëmtarë. Mirë, tash ja japim fjallën kryeministrit të Republikës Kosovës, Albin Kurti. Të nderuar deputet të kuvendit Republikës, i nderuar i kryetar Konjufqa, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministrat të qeverisë. Faleminderit, kryetar. Me kuvendit, të nderuar zonja e zotrinë,